Praktikisht pas fazës së dytë, ma mërmenja shumë që e ka vrejt edhe vetë se, që shumë e thonë, kujduhen pozitat ose kujduhen lojtarët ose qka duhet me bëhen zavendësime. Po, Lerik, po ndrysh është me i po, faktikisht qysh po mundet me komponu ekipen, po. Është pritë shumë prej ti. Edhe, po ma mërmenja që, nuhiju, ma mërmenja që, do me thonë, gjatë pjesës tjetër, nëse veç vazhdojnë me Gjilojë, unë po besoj që ka me vazhdu, e tha edhe Albani edhe pjesën e kontratës. Sa, kështu që, zëra që kam me shkarkua? Po, jo, s'ka zëra mës. Po besoj shumë që nuhiju faktikisht në pjesën e dytë sezonit ose në sezonin pranveror, bash me Gjilani kam me... Në bazë dhe lojtarëve që i ka qëtar... Kërkua që së shkarku një trenat, dhije që kanë për e kati kush e kush se di. Kanë me të pas paracitje shumë atë mira, edhe rezultate shumë atë mira. Në bazë dhe të grupit që i ka qëtash, po edhe me pak komponim, edhe me pak trurje të reja. Po është pikë për shkojnë? Mirë, po nëse e shojnë prej pozitës 5 dhe rete pozitës 10, faktikisht nuk është të jonë shumë ljarë. Sa i përket Superligës, për më duke shapi peshqeqere, thonë, da. Ma, të shku, 4 ekipet e parë, që do 4 ekipet kam e kam, cilat kam e lëtu për venën e parë. 21 gjiro jam. Edhe shte edhe një kote 5 të boni shkutit, da e? 21 gjiro jam. 21 gjiro jam. Ujë sa një kim për Suarekën, Gjilonin, Lopin me ka 17 pik. U boni shkutit pak, edhe prej venë i parë dhe dytin. Gjilonin, Lopin duka gjin, janë me ka 17 pik. Do me thonë një fitore mund me ndru tabelën prej vendit 5 dhe vendit 9. Ama 4 me të pari nuk më hëndret. Po, me 2, me 2.